E në vazhdim të programit të mëngjesit do të flasim për çrregullimet më të shpeshta psikologjike në fëmijëri e për të diskutuar lidhur me këtë temë dhe shqetësimet sa i përket këtyre çrregullimeve. Ne kemi ftuar në studio psikologën Merita Matoshi Maloku. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, faleminderit që erdhët. Mirëmëngjesi, mirë se u gjeta. Me fol për një temë që është shumë e rëndësishme si kjo për çrregullimet më të shpeshta psikologjike në fëmijëri, që janë disa apo jo, besoj është një spektri që rregullimeve ne aq sa mundemi më nal të disa prej atyre që janë më karakteristikat që janë vërtet më të shpeshta, apo jo që i hasni edhe ju në praktikën e përditshme. Po, ndoshta me deshifruar një herë çaj vjen çrregullim psikologjik. Kuptohet se çrregullim vetë fjala çrregullim diçka nuk është në rregull. Zakonisht këto paraqiten në moshën e fëmijërisë, pastaj mundën edhe në moshat më të mëdha, më të shtyra. Mirë po, me fjallën çrregullim kuptojmë kur diçka nuk po shkon ashtu si duhet. Nuk është në regull rritja dhe zhvillimi i atij fëmije, nuk është në kohë me shokët e ti apo shoqët, pra diçka jo në regull. Po, cilat janë këto çrregullimet më të shpeshta? Apo çrregullimet për cilat më shumë shqetësohen familja? Ekziston një numër i madh i çrregullimeve të fëmijëve psikologjike të fëmijëve. Mirë po, tani do t'i përmendim disa nga ato të cilat janë më të shpeshta. Të gjithë e dim se duam që të kemi një fëmijë me një fillim të mbarë të jetës, të shëndetshëm dhe të jenë të lumtur. Kjo e bën që ata të kenë një mirëqenje të plotë fizike, gjithashtu dhe mendore. Do të thotë psikologu, këto çrregullime për shkak tash para se të na i tregoni edhe cilat janë ato më të shpeshta, po janë të lindura, janë gjenetike apo janë të fituara nga rrethonat, si më thon, të tjera. Po, faleminderit për pyetjen. Këto çrregullime ndohen në dy kategori, ato të lindura dhe ose kongjenitale dhe të fituara apo të mësura. Zakonisht këto të lindura kanë një gabim gjenetik dhe quhen edhe neurobiologjike ose neurozhvillimore, të cilat mund të vrihen qysh në muajt e parë të jetës tek fëmia. Tani mund ta përmendi me qenë se jena tek çrregullimet e lindura, një formë e çrregullimit është autizmi, e cila mund të vrihet qysh në muajt e parë të jetës deri në moshën 3 vjeçe. Simptomatologjia e kësaj e këtij çrregullimi do të thotë vrihet në këtë moshë. Është një çrregullim mjaft i rëndë, mirë po që me trajtim psikologjik mund të vijë në përmirësim dhe ai fëmijë mund të jetë i aftë për jetë qoftë në shkollë ose për aktivitete shtëpiake edhe vetanake. Po, të tjera çrregullime të cilat janë të lindura, meqense filluam me të lindura, pastaj do të flasim edhe për çrregullime të cilat fitohen gjatë procesit rritjes? Po, kemi edhe çrregullime të tjera të lindura, të cilat zakonisht kanë një dëmtim të trurit, do të thotë vetë fjala neurobiologjike, ato qysh nga gjeneza e fëmijës, kanë një gabim gjenetik dhe mandej shfaqet pas lindjes, të cilat mund të vërehen. Mund të përmendim edhe tjera çrregullime të cilat kërkojnë një trajtim gjithë për fshirës, ku hallka e parë është familja. Familja është ajo e cila duhet të intervenoj sa më parë në mënyrë që të adresoj problemin tek profesionistët shëndetësor dhe të mirë trajtimi sa më shpejt në mënyrë që suksesi të jetë më i hershëm. Po, jo, është disa me ditë, për shembull, kur prindët me u shqetësu, se për shembull për prindrit e rinj, të cilët nuk kanë pas fëmijë, edhe ndoshta rritja e një fëmije ose simptomat mund të jenë pa njohura për ta. Kur duhet të fillojnë të shqetësohen prindrit? Për një zhvillim të vonshëm, ose nëse shohin që diçka gjatë zhvillimit, fëmija po ngecë? Zakonisht prindrit tonë, edhe nga përvoja personale, do të thonë bëjmë krahasim me fëmijët e tjerë. Do me fëmijët e shokëve, me fëmijët e familjes, edhe me moshën e njëjtë, sa ka avancuar. Edhe aty më duket ja nisi mandej me u shqetësu nëse nuk po shkon diçka. Pikërisht, mirë po, me qenë se tash familjet po jetojnë thuajse të vetme, jo në bashkësi si më herët që të bëjnë krahasime, deri në momentin kur fillojnë të dërgojnë fëmijët në kopsht, atëherë veç vrehen ato ndryshimet, pse ky po lëviz më tepër, e ai është më i qetë, ose pse ky po fol më shumë fjalë tjetri, më pak,
ose kontakti me sy që është një ndër simptomat e para të autizmi që nuk reagojnë, nuk ndëgjojnë dhe prindi mendon se nuk po shikon dhe nuk po ndëgjon, atëherë duhet sa më parë të intervenohet. Që zakonisht është pediatri ose miku familjar, i cili i udhëzon mandej edhe tek profesionistët e tjerë shëndetësor në këtë rast psikologu apo psikiatri. Po nga praksa juaj e përditshme, për shkakun që jeni në kontakt me pacient, me klient, pardon, me fëmijë. Me çka po hasni më tepër? Do të thonë janë me probleme të linduna, janë probleme të fituara, edhe sa, ndoshta më na tregu pak më shumë sa po ndërhyjnë teknologjia në qytet. Do të thonë televizori, teknologjia në përgjithësi në qytet në mënyrë që thjesht me pas një zhvillim më të vonshëm të fëmijëve. Po ndoshta një fëmijë mund të ketë një çrregullim, mirë po nëse intervenohet, tregova më herët që mund të ketë sukses dhe mund të ta tejkalojë atë problematik. Mirë po nëse ne vazhdimisht i servojmë fëmijës një telefon, një iPad ose para televizionit e lajmë orë të tëra të qëndroj, atëherë ai fëmijë automatikisht mbyllet në vete, nuk komunikon me të tjerët, pastaj ka dhe problematika të tjera me anë të shikimit e të tjera dhe në momentin që ja marrëm këtë teknologji dhe e lajmë të vetëm në dhomë ose edhe me të tjerët, ai ndryshon sjellja. Nuk i pëlqen ajo gjendje ashtu qetësien, pethemthojza, dhe sillet agresiv. Ka çarje persistente, do me thonë ullërima, pastaj nuk mund të rrinë në një vend, është më tepër i lëvizshëm, që në psikologji e quajmë hiperaktivitet, që është një ndër çrregullimet që do t'i ceki tani. Se ne në popull hiperaktiv e themi ndryshe, e themi, si më thonë, e themi një fëmijë gjallë hiperaktiv, në fakt hiperaktiv është diçka tjetër. Është çrregullimi ADHD, attention deficit hyperactivity disorder, nga anglishtja thash, do me thonë është një hiperaktivitet dhe një mungesë e përqëndrimit të fëmijës. Këta nuk mund të qëndrojnë të qetë, shembull nëse mësimdhënësi e bën një pyetje, ende pa përfundu pyetja përgjigjet, qoftë e gabume ose e sakt, ai përgjigjet, nuk mund të pres. Ose nëse pret në radhë me shokët e tjerë ose shoqët, atëherë ai nuk mund të pret, nguron të pres dhe ngutët. Mirë po, duhet të këto raste prindi të punoj shumë, është aja triada, prind mësues dhe nxënës, t'i bëj me dije se shpejtësia nuk është e mirë sikur saktësia. Do të thotë që nuk bën të ngutët. Duhet të punohet shumë edhe me këta fëmijë. Po, kemi disa çrregullime të tjera të cilat janë më shumë të pranishme në bazë të përvojës që ju e keni me fëmijë, të cilat janë shqetësimet. Deri më tani se ka dy nga çrregullimet të cilat janë zakonisht në moshën parashkollore, në moshën më të hershme të fëmijërisë, zakonisht në moshën shkollore paraqitet çrregullimi të nxënit të fëmijëve. Këta fëmijë kanë probleme me lexim, me shkrim dhe me kalkulim ose me aftësi matematikore. Ose që ndryshe quhen disgrafia, disleksia dhe diskalkulia. Të këta duhet një... Zakonisht janë prezente të tri këto shqetësime? Zakonisht janë prezente triat, mirë po ndodhë që në një aspekt është aftësu ose është ushtru më tepër edhe nuk vërehet edhe atë shumë. Mirë po zakonisht shkojnë triat. Nuk mund të lexoj deri në fund, ose shkruan mbrapsht, ose edhe aftësit matematikore i ka të dobta. Është e trajtueshme kjo, se dikush mund të për aftësi matematikore me thonë s'po i shkon matematika, për shembull, ose me dërgu në një kurs për me fitu disa. Po, gjithçka që ushtrohet, pa tjetër se ajo përmirësohet. Po, kjo është e përmirësueshme, a? Po, kemi lloje të ndryshme të terapive dhe metodave psikologjike të cilat i aplikojna, një ndërto që më së shumë të aplikojna tek fëmijët është CBT. Terapia ose kognitive behaviorale me të cilën i ushtrojmë dhe i trajtojmë. Qysh, përmendo çfarë terapia është? Është terapi e njohjes, shohim se sa ka intelekt fëmia, sa po din me realizu një urdhër, nëse i themi merë këtë dhe vendose atje, a e mbanë në mend, do të thotë aftësinë intelektuale, dhe sjellore,
behaviorale do të thotë sjellore. Do të thonë sjelljet, nëse ka sjellje të mdhosi për hiperaktiviteti, mundohemi së pari ta qetësojmë, do të shkojnë disa seanca derisa të qetësohet, të ulet në karrige dhe të di se tani është pranë një profesionisti që duhet ta dëgjoj dhe është për të mirën e tij. I japëm një psikoedukim edhe fëmis, gjithashtu edhe familjes në këtë rast prindve ose kujdestarve, dhe mandej suksesi veç vërehet. Mirë po duhet një kohë gjatë. Pra, konsistencë pas në trajtim. Po, durim pra, konsistencë. Edhe fëmit nëjse duhet të detyruona, në thojza nga prindrit. Po, sa, qëfar mosha po vinë kryesisht? Tashti, kjo ja varet për i problemeve, normalisht nëse është autizm, po besoj fëmit ose prindrit e vrejnë shumë maherët edhe sjellin maherët. Po, ta zonë të probleme tjera, të rregullime tjera. Normalisht, si kur për çdo problem tjetër, se më reagimi me kohë është gjithmonë më i suksesshëm, po jo, po, sa me kohë po vinë tash? Fatmirësisht, janë vetëdisu tani prindrit, dhe momentin e parë që vrejnë një simptom, shqetësues lajmërohen së pari tek mjeku familjar ose tek pediatri i tyre, pastaj ata i orientojnë se ku duhet. Në rastet e autizmit, veç tani edhe në rrjetet sociale po lexojnë mjaft, ka mjaftueshëm informacione cilat veç janë simptomat, edhe sadopak orientohen ata në këtë aspekt dhe drejtohen. Mirë po, në numri i rasteve nuk është diçka shumë i rritur në krasi me... Po, ndoshta dhe dëgjojmë më shumë raste se tashmë edhe familjet janë më të hapura. Prindrit flasin pak më hapur për problemet e fëmijëve të tyre. Mandej i inkuadrojnë për aktivitetet të cilat edhe organizohen, janë pjesë e shoqatave, qoftë për shembull tek shoqata e autizmit. Edhe prandaj nga njerë duke që numri është në rritje, po e kam përshtypjen që më shumë si shoqni jemi hapë dhe flasim pak më lirshëm për këto probleme. Po, kemi shoqata të ndryshme në lidhje me këtë çrregullim, me qenë se unë alu më tepër të kë, të cilat janë shumë ndihmuese. Mirë po, edhe me psikoterapi, në disa raste edhe me terapi të psikiatrit, do më thomë terapi medikamentoze, tek rastet e rënda, mund të jetë shumë i trajtueshëm dhe i suksesshëm. Cilat janë çrregullimet tjera që kishit me i përmendë dhe që ju i hasnin nga puna që e bëni? Një ndër çrregullimet ndoshta më interesante për të gjithë prindrit që janë duke na shiku tani, është depresioni, që deri më tani është menduar që vetëm tek të rriturit është depresioni, mirë po kohëve të fundit, sipas studimeve dhe në moshën 3 vjeçe, fëmija mund të... Në moshën 3 vjeçe? Pësaj depresion. Bile zakonisht këta fëmi të cilët kanë probleme në familje, ndarje, divorcet, nëse ka vetëm një rinprind, përqindja është 25-50%, që ai fëmi mund të pësoj depresion. Që manifestojnë një fëmi të revjeqarë, po se më jem kërështarë? Shumë edhe kjo është pyetje interesante për të cilën të këtë rriturit, derisa shfaqet një pashpresë, pesimizëm dhe janë ndihen si të pavlerë, tek fëmijët kjo është e kundërta, e kanë atë limitin tjetër diferencial për quaj, të cilin e shfaqin me të qara, me ulërima, nuk dojnë t'i preki, nuk dojnë t'i flasin me ta, do me thonë janë shumë aktiv, nuk dojnë t'i kryjnë detyrat e shtëpis, nuk dojnë këshillat e prindërve, do të thotë gjithmonë janë jo rehat. Po që kanë ndikon të e këta fëmi? Sidomos për shambull prej 0 deri në 3 vjetë, të cilët me 3 vjeqë me qenë se ju e tha që tashmë kemi fëmi që nga mosha 3 vjeqare hynë në fazë depresive. Që kanë ndikon të këta? Të me thonë se janë të veqëm, ndërsta me kuptu rrethonat e vështira në për të cilat kalon familja, që ofshin ekonomike, sociale, apo që ka di shka tjetër. Që kanë ndikon të këta fëmi? Me u prejkë nga depresioni. Si pas përceptimit t'juj dhe ndoshta dhe të prindve tjirë, me ndohet se këta fëmi nuk i vrejnë zhdo ndryshim në familje. Mirë po, fëmija është ai i pari cili i kapë të gjitha ndryshimet që ndodhin ose gjendjen emocionale në familje. Po, ndodhë, zdo të thot vetëm të këngjarjet në familje, dhe thot mundet edhe nëse fëmija shkanë në kapësht që është ditën e parë, edhe lëndohet nga ndonja shokës e shoqe, ose nuk pritet mirë nga mësusja.
pastaj ai pikë komfort zonës, asaj i pëlqen ajo komfort zona në shtëpi edhe me durgun kopshti duke pak. Patjetër. Ose favorizimet, që shpesh janë problem teknik, favorizimet për shembull. Mund të jetë lindja e një fëmije tjetër në familje, që kjo lidhet edhe me ankthin, mirëpo edhe të mundet edhe të mbyllet në vete, s'don që dikush jetë tjetër në qendër të vëmendjes derisa ai ka qenë deri më sot. Kështu që ka simptomat e trajtu depresionin të një fëmijë 3-4 vjeçar. Përsëri e ceka dhe më herët që te këta fëmijë zakonisht shkojnë me terapinë CBT, kognitive behaviorale. A, ok, terapia një, që e thot? Do të thot, si dhe duhet të flitet shumë, qofë me fëmijën, po dhe me prindrit si duhet të silën. Asë një herë nuk guxojnë ati kundërshtojna, ose ti denojna, por duhet i themi që unë juve pju kuptoj. Edhe momenti që i thua... Themi, kur e kemi një situatë të tjilë, do më dhe nuk e di njësë është të tjilë, pardon, se nuk jemi në këtu për me caktu diagnoza, po themi u hujit diçka, do më thonë, për fëmijët edhe nuk e di e ka marrë një hujit për diçka, do më thonë, ku është, se më thonë, dalimi, diferenca? Momentin që e vrina një ku të shkurt që ka huje, ose jo komoditet në familje dhe shpërqëndrim dhe shqetësimet e tjera, atëre mund të themi që ndoshta edhe është hujit, mirë po nëse kjo zgjat mbi 4 javë ose 6 javë, atëre kemi të bëjmë një diagnozë për të cilin duhet sa më herët të intervenojna. E gjitha kjo varet nga manuali diagnostik që kemi, që daton që nga vitin 1952, si dhe ICD-a, International Center Disease, si pas të cilve, bëjmë edhe klasifikimin në bazë të simptomatologjisë, gjejmë edhe diagnozën, që është një ndihmës i madhë për të gjithë profesionistë shëndetësorë. Do të thotë, në bazë të simptomatologjisë, e caktojna diagnozën, pastaj edhe intervenojna. Po pse që nëse nuk trajtohen me kohë, nëse këto ndryshime të gjendjes emocionale të fëmijës nuk vren nga fillimisht nga prindrit, pastaj qoftë kopshti, shkolla, shoqënia, rrethi, familja më e gjerë. Gjendja mund të për të keq sot apo jo? I kemi tashmë po besoj që kategoria e cila mund të jetë pak më problematike edhe me umarjen adoleshentët të cilët tash po kalojnë me një periudh nështë ta me e vështira gjatë procesit rritjes. Edhe po hynë tash më, po në thonë në psikologa që po hynë adoleshentës ma herët, ha? Po i kemi tash më rritës sociali, ku fëmit dalin me video, i njizojnë vetën duke qa, duke tregu për gjendjen e tyre emocionale. Si duhet silëmi pasaj edhe me... është shumë e vërtit. Me adoleshent. Se po shkojna në mënyrë kronologjike, qysh nga lindja, mosha parashkollore, shkollor dhe adoleshentët. Tani, tek adoleshentët kemi çrregullime të tjera. Është e vërtit që adoleshentët janë të ndikuar edhe nga mjetet, nga rrjetet sociale, në fakt, sidomos nga Facebooku e Twitter e këto që i përdorin, dhe shpesher janë të bullizuar, janë të ngacmuar, e cilë janë ndikon në personalitetin e tyre, pas ta i shfaqen edhe problematikat e tjera. Një ndër to, mund të aciki si loj që regullimi, është që regullimi të ngrënit. Kjo ndodhë më tepër të gvojzat, ndoshta është vajza në gjendje në duhur trupore, po flasë në aspektin e peshës, dhe në bazë të bullizimit që i bëhet nga shoqët, ajo veç filan që regullimit të kajo nuk u shehet. Kjo quhet anoreksi në psikologji, do të thotë nuk u shehet mjaftushëm ose nuk u shehet fare, e që mund të shkoj edhe deri tek vdekja. Një form tjetër është edhe bulimia, më falni. Bulimia është form tjetër ku hajnë shumë dhe pastaj marrin laksativ ose në mënyrat të ndryshme e bëjnë vetën që të vjelin prapë që mos të shtojnë peshë. Kjo zakonisht vrihet të mosha adoleshente, kryesisht të gvojzat. Të gvojzat, pashonë. Po, pastaj. Çrregullim tjetër mundet me qenë edhe kjo e rrjeteve sociale, ku si pasojë e bullizmit, ngacmimit, ndoshta qoftë fizik, seksual e tjera, ai fëmijë shkon në rrugë të gabura, mund të përdorë mjete narkotike, alkohol,
pirje duhanit e të tjera, të cilat janë të dëmshme për atë moshë. Dhe të këto raste nevojitet një edukim, një psikoedukim, sidomos në përshkolla, qoftë nga profesionistët ose edhe nga mësimi dhënësit, në mënyrë që të bie kjo formë dhunës pequj tek fëmijët. Në fakt, se si a gjenerat e kritikon, pa ka shumë, të më thonë, një farë formë e kritikon gjeneratën që po vjen. Njëtë ka ndodhë, po besoj edhe me prindrit tonë për neve që ka mendu që i kemi disi asile që s'janë bashkë normale. Ne sot, të më thonë, jo normale, nështë ta nuk është termi duar, po jo, si më thonë, jo ashtu qysh duan prindrit. Pra, a është kjo normale me mendu kështu, apo thjesht vërtet gjenerata po i ngjon kohë, si më thonë? Apo vrej ndryshime që ta zëmë të kjo gjenerat që porritet, sot e adoleshendet që porritet në raport me, nuk e di, adoleshendet edhe e para 20 vjetë. Edhe aje normali këtu, në raport me kohën që po jetu. Pra pyta aje normali. Diferencë e modë. Ajo, sërgjisht po, se... Një po, për kuptoj Thelbin që nëse ne i kritikojmë fëmijët dhe shpesher ju themi që në, për shembull, kur jemi kohën na në moshën e juj, nuk kemi qenë që ka shumë kërkuës sa jeni jo, se kemi menaxhuar më mirë, edhe ata na thonë që tashmë ajo koha juaj ka kaluar është kohë tjetër. Qysh po përballohen këto ndryme, ndoshta gjeneratave dhe ndrim stili jetesës? Është një ndryshim tet i madh i kohës tonë, ndoshta me fëmijën. A është ndryshim që vërtet po jetojmë apo neve po na duket si ndryshim? Jo, është vërtet që është ndryshim, sepse vazhdimisht çdo gjë ndryshon me kohën, mirë po e vetë një këshilë është mos bë krahasime. Duhet ta kuptoj të mirën dhe të keqen, duhet së pari t'i tregojmë rreziqet, shemull nga teknologjia, pastaj ato benefitet të cilat mund të t'i përfitoj, si tani në shkolla që janë dhe i marin të gjitha të servume nga interneti. Duhet edhe pak të lexoj që kjo sigurisht në kohën e tashme veç ka ra. Kështu që duhet pa tjetër me bisedu me fëmijën, mi kushtu ku, bile një orë në ditë me bisedu, si ka kalu kohën në shkollë, qka për me mundon, ajo zbrazja emocionale negative e ti, e bënd të ndihet pak më mirë, po dhe ne jemi në dymonë si të rrë. Jemi farë psikologu edhe për ta, po jo, duhën edhe. Pa tjetër, është kolka parë prindin. Shumë falim dhe që e rrë dhe sot. Falim dhe nga jo, është të knasi edhe për mu. Falim dhe.